Një dhjetori është konsideruar si dita botërore e sensibilizimit kundër HIV/AIDS, e cila ka si qëllim për të rritur ndërgjegjësimin dhe demonstruar solidaritetin ndërkombëtar në përballimin e kësaj sëmundjeje. Televizioni Skampa u interesua në lidhje me rastet e individëve të cilët rezultojnë me HIV/AIDS, ku bëhet me dije se 6 raste të reja janë diagnostikuar këtë vit në Elbasan, duke çuar në total numrin e të prekurve nga virusi në 103. Rruga e transmetimit vijon të jetë ajo seksuale dhe grupmosha më e prekur është 25 deri në 45 vjeç. Sipas specialistes në sektorin e këshillim testimit vullnetar të HIV/AIDS, Elena Bibaja, në Elbasan më e prekur rezulton gjinia mashkullore dhe kjo shihet edhe në rastet e reja. Atëherë, për sa i përket qytetit Elbasanit, këtë vit kemi pasur 6 raste të reja. Nga 103 raste që janë në Elbasan, 65 i përkasin gjinisë mashkullore dhe 38 janë femra. Grupmosha më e prekur është nga 25 deri në 45 vjeç. Kemi më tepër janë 4 raste të reja, do më thënë janë më tepër meshkuj. Kryesisht ka predominuar rruga nëpërmjet marrëdhënieve seksuale. Pra, kjo është më tepër mënyra e infektimit të këto raste. Pastaj janë edhe nëpërmjet transfuzionit të gjakut, po më tepër do më thënë predominon kjo rrugë. Me gjithë ndërhyrjet ndër vite për parandalimin e infektimeve, në vendin tonë virusi vion të identifikohet shumë vonë, por në ndryshim nga të rriturit, më të sensibilizuar për të mbrojtur, por dhe kryer testin janë moshat minorene. Besoj se tashmë do më thënë brezi i ri është i informuar. Neve bëjmë seminare sensibilizuese të shpeshta për smundje seksualisht transmetueshme në gjithë shkollat, si nëntëvjeçare, të mesme, ashtu dhe të larta, jo vetëm në zonat rurale, ashtu dhe në zonat urbane. Kryesisht tashmë brezi i ri, domethënë, vjen nëse ka kryer një sjellje të riskuar, vjen pranë laboratorit ton dhe testohen. Normalisht çdo person që vjen tek ne ruhet konfidencialiteti, domethënë është baza kryesore kjo. Por situata epidemiologjike për sa i përket HIV/AIDS-it është nën kontroll, nuk jemi një vend që predominon një prevalencë madhe, pra situata është në kontrol. Do më thënë, janë grupmosha të rish, 18 vjeç e lartë, por që kryesisht tashmë të rrit e din, do më thënë, se kush janë ato mënyrat e infektimit nga këto smundje, jo vetëm nga HIV/AIDS, po dhe nga ne kemi të smundje tjera, si hepatiti B, C, apo sifilisi, që edhe këto janë smundje që transmetohen si nga marrëdhënie seksuale pa mbrojtura, por gjithashtu dhe nga një gjak i infektuar. Në total në Shqipëri janë 1586 pacientë që jetojnë me HIV prej vitit 1993, kur u diagnostikua rasti i parë.